Temperaturat janë ulur, duke na kujtuar se vjeshta ka trokitur tashmë madje, kjo e shtun ka nisur edhe me reshje shiu. Sinoptikanja Lajda Porja do të na njoh tani me parashikimin e motit për javët në vijim. Përshëndetje Lajda, mund të themi se zyrtarisht ka nisur vjeshta? Në fakt edhe të javë në ambient hapur, duket një mot tipik i vjeshtës, duke qenë se vrasirat ka qenë pranishme, ka patur edhe reshje që mbrëm gjatë natës, nuk do të thoja që reshjet kanë qenë konsiderueshme për jashtuar disa rrebeshte në zonat veriore, në fakt e gjithë zonat tjetër dhe kryesisht zonat qendrore, si që kemi parë, ka patur reshje të pasta. Ola, temperaturat vërtet kanë rënë, nëse i krahasoj me vlerat që janë shënuar gjatë javës 33-34 gradë, sot pritet që maksimalja të jetë jo më shumë se 28 gradë. Aktualisht temperatura në Tiranë është 26.4 gradë. Megjithatë, unë mendoj që megjithëse është kjo temperaturë nuk ndjehet aq freskët sa duhet. Prania e lagështirës në ajër bën që ne ta ndjejmë të paktën si 30 apo 31 gradë. Është një mot zagushi, kjo edhe për shkak se temperaturat e natës jo vetëm që kanë qenë të larta, por do thoja që në të gjithë vijën bregdetare dhe ulëtërsirë në zonat ulta kanë shënuar edhe 22 apo 23 gradë, ndërkohë zonat malore me temperatura minimale janë 14-15 gradë, janë shumë të larta vlerat minimale. Do ketë rënje në maksimale krahasuar me javën e kaluar, megjithatë në freskun do ta ndjejmë të paktën që në mesditën e së dielës, nesër dhe javët në vjellim. Do thoja që sot, sidomos krye qyteti, duke patur dhe një lagështirë të paktën me 60%, mbi 60%, bën që ne ta ndjejmë akoma atë vapën. I vetmi parametër që bën të ndjehet pak freskët është në momentet ku ne kemi her pas here forcim të erës dhe kjo bën që ndjehet pak më freskët. Pra zagushi do jetë edhe kjo natë, me pak fjalë. Edhe nesër presim që të kemi një rënje, rënja do jetë e lehtë në vlerat minimale dhe maksimale të pritet që nesër të paktën zonat veriore dhe qendrore të kenë jo më shumë se 28 gradë. Zonat jugore nesër do të vijojnë të mbeten, do thoja, me temperatura edhe 30 gradë në një zonë e veçantë, prite që reshje tjetë pranishme sot edhe nesër, ashtu si që thashme për para nuk është se presim që të bëhet nami apo të ketë reshje të konsiderueshme. Momente me pika shiu në zonat jugore dhe po thuaj se fare të papërfillshme, ndërko reshje, rrebeshje, kryesisht do t'jenë në veri dhe zonat saktuara në qëndër, Kluja, Elbasani, Librazhdi, apo dhe Tirana nuk përjashtojnë në një moment me rrebeshje shiu. Deri më tani, shtatori nuk ka regjistruar reshje, ka regjistruar në stasi shumë të pakta, me gjithse fundjava me reshje dhe pa qëndrueshme, nuk mund të themi që është tipike e vjeshtore, duke qenë se shtatori në fakt për nga na klimatike duhet të marri reshje, reshje dhe jenë të pakta. Nesër do t'jenë akoma më të pakta krahasuar me sot. Jemi në datën 18, kurioze jam të di, si do të mbyllet muaj shtator? Si do të variojnë temperaturat? Atëherë do thoja që duke filluar që nga java tjetër do kemi temperaturat tipike të vjeshtës, pra rënja fillon që nga dita e hënë dhe të paktën deri në datën 25-26 ne do të kemi rënje të temperaturave dhe në mëngjes duke bërë që mëngjesi dhe nata të ndjen të freskët dhe maksimale të luhaten nga 22 deri në maksimumi 27 gradë, temperaturat tipike të shtatorit, duke qenë si javën që lam pas kemi patur vlera edhe 33-34. Kjo do të ngjasoj me vjeshtën vetëm përsa i përket temperaturave. Nuk mund të themi të njëjtën gjë për reshje, duke qenë se reshje do t'jenë pothuajse fare pak të pranishme gjatë javës që vjen. Do t'ketë dita hënë dhe dita e martë zona saktuara, por në sasi shumë të pasta ola. Një shtator relativisht i sasë do të thoja nësa do t'a krahasonim atë në një shtator nga ana klimatike që në fakt do t'jetë shumë i lagësht përsa i përket reshjeve. Parametri e rës i pranishëm. Sonte, gjatë natës edhe nesër, i vetmi parametër që do të ndjehet pak dhe do të na duket pak më freskë, do të jetë era ku në momentet veçanta do të ketë edhe një forcim të saj, jo aq problematik sa për të pasur probleme me trafikun detar, por që do të jetë her pas herë dhe 40 apo 25 km në orë. E kuptoj. Lajda, faleminderit për këtë bashkëbisedim që realizuam së bashku. Të falenderoj dhe fundjavë të mbarë. Faleminderit. Gjithashtu, faleminderit Lajda.